Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Si çdo të premte do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një ngjarje e cila na ka tronditur një vit më parë. Kjo ngjarje ka mbetur e heshtur duke u raportuar vetëm nga kolegët, nga portalet, nga policia e shtetit në atë kohë. Bëhet fjalë pikërisht për një vrasje në Malsinë e Madhe, në fshatin Bajs, ku u gjetë masakruar një 47 vjeçare. Ndërkohë që ne ditën e sotme në këtë studio do t'japim detajet e para të rrëfyer nga motra e 47 vjeçares, për këtë dyshojnë se çfarë ka ndodhur dhe kush ka marrë pjesë në ekzekutimin e motrës së saj. Është shumë e dhimbshme në fakt vetë historia e 47 vjeçares përpara se të masakrohej. Këto dhe shumë detaje të tjera për herë të parë ekskluzivisht në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Për më shumë dëgjoni materialin e përgatitur nga kolegja Anila Akmataj. Ngjarja rënd një vit më parë në bajzë të Malsisë së Madhe, ku brenda banesës së saj u gjetë pa jetë, prerë me thik në fyt Violeta Gurraj, tronditi mbar opinionin publik. Jemi vetëm një vit nga kjo ngjarje rënd dhe familjarët janë të lënduar dhe ende të paqartë për atë çfarë ka ndodhur. Motra e të ndjerës ka mbritur në studion e misionit Me Zemër të Hapur për të rrëfyer për herë të parë detaje nga jeta dhe ngjarja. Ajo pohoi se edhe pse kanë kaluar një vit nga vdekja e saj, nuk kanë asnjë informacion për përfundimin e ekspertizës ligjore lidhur me ngjarjen. Dhe nga ana tjetër, ajo rrëfen se është pohuar se çështja është mbyllur. Ditën e sotme do të ndiqni ekskluzivisht këtë rrëfim tragjik që me sa duket do të zbuloj detaje nga jeta e të ndjerës. Rikthehemi në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, edhe pse një vit më parë ne kemi kontaktuar familjarët e 47 vjeçares, ato nuk ishin në gjendje për shkak të dinamikës që kishte ndodhur masakrimi i Violeta Gurrajt. Motra e së cilës vazhdimisht për gjatë një viti ka qenë e lidhur ngushtë me redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur dhe mbas një viti, sapo me datë 9, ajo ka bërë një vjetorin ceremoninë mortore të motrës së saj në përkujtim të asaj çfarë ka ndodhur një vit më parë. Mbriti drejt për drejt në studion e emisionit ton për të hedhur detajet e para, sepse kjo ngjarje ka mbetur pa autor. Edhe pse detajet mund të çojnë drejt një emri të mundshëm të ekzekutorit të 47 vjeçares, e cila ka lënë pas 3 fëmijë, djalin dhe dy vajzat. Por motra është me mua në studio dhe unë e përshëndes me një herë zonjën Valentina Mashi, përshëndetje, mirë se erdhe. Keni udhëtuar nga Italia për të bërë një vjetorin e motrës tuaj. Po. Keni qenë ju që keni bën në lëvizje një vit më parë uniformat blu, mbasi e telefononit vazhdimisht motrën tuaj dhe ajo nuk përgjigje në telefon. Gjithsesi, ju thoni që dosja është mbyllur. Dosja, ata nuk kam asë edhe një lloj detaje. Për mua është mbyllur e dosje ku nuk kam asë edhe një lloj detaje. Nuk të mbyllet dhe të marrësh një, domethënë, vendim zyrtar që dosja është mbyllur dhe është ende pa autor është një tjetër gjë. Ta mendosh ti është edhe një tjetër gjë, zonja Valentina. Prandaj dua të them. Po ju thoni që ekspertiza mjeko-ligjore nuk ka rënë kurrë në duart tuaja. Jo. Mund të rënë në duart e fëmijëve. Dua të di si është raporti me nipin dhe me dy mbesat e tua sot. Unë me dy mbesat e mia është raporti shumë i mirë sot për sot. Unë nga dhimi e motrës nuk isha e zoja të flisja me to. Ka 3 javë që unë komunikoj, si me fëmijët e mi, por me djalin, jo. Su me djalin, jo. Pikrisht, si i thonë, a e ka minaçat, si i thonë, i ka bërë që i thotë, o bëm këtë, lëm pjesën e tokës së shtëpisë. Ha, i ka bërë kërcënim nënës. Po, i ka bërë kërcënim nënës. Pse u përjashtua djali si dyshuar i kryesor, sepse në media është folur vazhdimisht, raportuar nga kolegët që djali ka qenë i dyshuar i kryesor, do të themi pas pak sepse është shumë e rëndë edhe djali na ndjek, është një vit më pas, ai ka qenë në arrest shtëpie dhe do të flasim pse ishte lënë në arrest shtëpie disa ditë përpara se të ndodhte apo të gjendej nëna e tij ekzekutuar. Themi ekzekutim pasi të gjitha detaje të çojnë jo në vetvrasje, por në ekzekutim, në vrasjen e motrës tuaj, në masakrimin e saj. Absolutisht, më fal, nuk është vetvrasje. Absolutisht vetvrasje nuk është. Aty e kanë vrar, pikrisht e kanë prerë në fyt. Mirë, vetë jeta e Violetës është një dramë vete. Domethënë, siç është përfundimi shumë dramatik,
shumë horror, ashtu edhe jeta e saj ka qenë shumë dramatike, do ndalojmë pak në disa aspekte kryesore të jetës, sepse vite më parë në mënyrë aksidentale për të shuar një sherr, edhe babai i tre nipërve të tu, pra burri Violetës, është vrarë dhe tashmë ne nuk e dim nëse ka gisht pikërisht vrasja e burrit me ekzekutimin e Violetës, por i themi pas pak të gjitha këto më lërë të prezantoj edhe dy të ftuarit e tjerë, avokati Gylsen Zhllima, përshëndetje, mirë se erdhe. Përballteje psikologu Eduard Tafa, përshëndetje, mirë se erdhe. Ne kemi folur gjatë, sidomos avokati ka të gjitha dokumentacionin e duhur në tryezën e tij, por ke folur gjatë edhe me psikologun që është i një mendje me ty, që nuk kemi të bëjmë me vetvrasje, por kemi të bëjmë me një ekzekutim, por pse nuk shkojmë drejt autorit sepse jemi një vit pas dhe autori ende nuk gjendet. Kush ka qenë jeta e Violetës? Të flasim pak për të. Vjetë e motrës time ka qenë horror. Nga të gjithë aspektet. Nga që jemi rritur jetime, unë që 4 vjeqe ajo 8, u martua. Që kur është martuar ajo, nuk e di pse, nuk e di se qatë tem, aty nuk e ka dashur njeri. Gjithmonë e kanë shtyrë me çara, edhe para viteve shumë, e mbaj mend që njerë më ka ardhë vjera. Edhe i kunati. E më thosh, nuk na dëgjon Violeta, ne. Tash po, duhet kesh mirë kuptim të dëgjojnë, se dhe unë kam patur familjarë burrit. Është normal, duhet jetë mirë kuptimi. Jo ta shtypni gjithmonë me këmbë. Pse ajo nuk ka mbështetje. Valentina, pse mendoje se shkelej me këmbë në familjen e burrit, kur ato ndoshta mund të kenë qenë pak kënaqur nga sjellja e së ndjerës? Pse mendoje këtë gjë? Ajo po të marrish në pyetje. Njerëz që ajo ka punuar, njerëz që ajo ka komunikuar, nuk ka njeri që të thotë që ajo ka qenë e keqe. Edhe ka njerëz shumë të afërt që kanë ndojë motra ime, se unë kam qenë jashtë për rrezikun tim. Vetë saja, që nuk thonë gjuna pe shkreta, se nuk e ka trajtuar njeri në familje. Nuk i jap dot me emra. Por, gjuna pe shkreta thonë që e kanë trajtuar mos i kapsh. Sepse po na dëgjon edhe pala tjetër dhe nuk tu. Nuk më intereson. Në fare, por juve nuk ju intereson, po më intereson mua për të prekur. Ajo pjesë po. Absolutisht asnjë familje e cila mund të mos ketë faj në gjithë marrëdhënien e së ndjerës me ta. Por unë e di që përpara shumë vitesh Violeta ka bërë edhe një dënim për 6 muajsh dhe po të googëllosh shumë lehtë gjendet emri Violetës për shkak të një rraje që i ka bërë kunatës edhe vjerrës. Dhe për këtë është dënuar. Ju keni vënë re ndoshta shenja depresioni, ankthi, probleme të shëndetit mendor tek motra juaj? Atëre, nuk kishte shenja depresioni, ai kishte një pjesë kohe kur i vdiq vajza 9 vjeçë, është mase normale i vdiqen 3 fëmijë. I mbloj me ndhe me duart e saj. Për çfarë arsye kam vdekur 3? Kan lindur smur me pankreas. Okej. Okay. Edhe i kanë vdekur. Të tretë smur? Po. Nga njëjta smundje të tre? Po. Ronin, Violeta arrinte të linte deri në çfarë moshe? Njëni ka vdekur 8 muajsh. Po. Një vajzë ka vdekur 3 javshe. Po. Kurse vajzë e fundi ka vdekur 9 vjeçe. Ajo e këputi për momentin atë, e bëri copa. Se është normale, jemi prind, jemi gjithë familjar. Ajo ka qenë depresion, por e ka ndihmuar edhe shtëpia. Duke i thënë që ti nuk je nën. Sa jo vente në spital me këtë fëmi, thuash më shumë ka ndojnë Tirana jo në spital, se sa ka ndojnë në shpi. So ishte normale, ishte fëmi smur. Ku dhe vente? Fëmi ti lente të gjyshat. Po ti si gjysh, se unë jam vetë për vetë e gjyshe. Ti si gjysh, do i mbash afër, nuk do i vesh kundra nënës, pse ajo vete në Tiran me fëmin e saj të smur. Se dha i fëmi është i juaj, apo jo? Pra, këto kanë qenë konfliktet. Konfliktet kanë qenë. Violeta linte 3 të miturit në atë kohë, djalin dhe dy vajzat, dhe shkonte pikërisht me fëmijët e smur drejt Tiranës dhe sidomos me vajzën 9 vjeçë, apo jo. Edhe pikërisht po, edhe pikërisht i thonin që kjo është rrugaçe, kjo po bën gjëra të pistra, po merret me njerëz dhe nuk po veten në spital. Deri këtu kanë arritur akuzat. Deri këtu kanë arritur që un ta them, edhe ta bëm me kokë që motra ime nuk ka qenë rrugaqe, ka qenë një punëtore, papa. Ka punuar dhe ka jetuar
Dhe ju keni pasur jetë vështirë në familjen tuaj, por me sa duket fati nuk ju buzëqeshi. Thashë jeta është dramatike vetë Violetës, siç je edhe fundi i saj. Le ndalojmë pak në raport me fëmijët dhe me këto problemet që ka pasur me familjarët e burrit. Të ndalojmë pak tek marrëdhënia e Violetës me bashortin e saj të ndjer. Si kanë qenë marrëdhëniet? A ndikoi ai pikërisht nga fjalët e familjarëve të tij? Jo. Jo, ai jo. Jo. Faleminderit Zotit, paktën ai jo, ai e ka dështur. Ka konflikte njeriu në jetë, si gjithë ne, me bashortin. Por, që kur ka vdekur ai, janë vurë gjithë në shpinë. Deri si vdiq ai, nuk kishte guxim njeriu t'i vijë në shpinë. Në çfarë thana ka vdekur bashorti i Violetës, le ta japim në mënyrë të përgjithshme. Jo, atë që kanë vrarë. E kanë vrarë, ai ka ndërhyrë në një konflikt. Po ai ndërhyri për të përçuar konfliktin. Për të përçuar konfliktin edhe u vra. Personat me të cilët po konfliktoheshin me njëri tjetrën dhe ky hyri për t'i ndarë dhe për të çeshuar gjithçka. Kanë probleme, kanë pasur më pas probleme me motrën tuaj? Jo, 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 motra ime pikrisht ka punuar te ata, kanë afruar shumë. Mos kjo i bëri që familjarët e burrit të t'i kundërvieshin? Jo, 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 ata kanë afruar si një motër. Ata kanë afruar shumë. Atë pjesën nuk mund ta. Këta persona si kishin marrëdhëniet me njerëzit e të ndjerit, e burrit të Violetës, me familjarët e tij? Si kanë pasur marrëdhëniet ata? Tashi për të fillojmë të analizojmë dhe të kuptojmë çfarë ka ndodhur. Tashi për tashi unë e di për shembull që djali i takon, flet, tashi për tashi. Edhe pse i ka vdekur ema, po unë nuk ishte, unë i takoja kur ishte motra ime gjallë, edhe unë i takoja. Nuk ishte ndonjë gjë për shkak se kjo punonte te shtëpia e tyre. Kjo ka punuar që nuk mund të punoj unë sa ka punuar kjo kur në jetë. Tjetoj edhe 100 vjet. Megjithatë, thash edhe një herë pamjet që na vin nga ngjarja një viti më parë, kanë qenë tronditse. Do flasim pak edhe për momentet e fundit, për muajt e fundit, por edhe për marrëdhënien me fëmijët. Unë e di që djali që nga mosha 15 vjeçare u largua nga Malësia e Madhe dhe ka ardhur drejt Tiranës. Pse u fto marrëdhënia e fëmijëve me Violetën? Këta, pikrisht nga fëmija i smur që ishte, këta që atyre fiduan t'ja vinin kundër. Fiduan t'ja vinin kundër. Sa vjeç ishin fëmijët në atë kohë? Në atë kohë të them 60 mrapa, këthemi 60 mrapa. Të vogla fare. Të vogla fare. Njëna 12 vjeqe e këthen si t'ke shefin ti. Se unë e kam një vajzë 14 vjeqe, po duhe këthe i kundër atë gjithë. Apo jo, se janë fëmi, truni është ujë. Nuk është sa ta kanë arritur njetë që të mësojnë, e që të kuptojnë. Unë kam dalur pikrisht një herë në te kunata, kishë marë fëmijë te kunata, ma që i ka vdekur i shoqi i motrës time, jo janë fëmijë të vlajtë, oj motrë janë fëmijë të mi, jo të vlajtë janë, po ti si halë, po jo të mi marrësht të mi mbajsh, se nuk të lejoj kur. Kanë filluar këtu ato që të lërgojnë të jëmen. Pikrisht ishin të vogla, djali i mori, denëncoj të jëmen, edhe tha, që nëna po i rreth fëmijet, mbushur mendja fëmijeve që nga ka rrafur mami, vajten i quar në Shkodër në shtëpinë e fëmis. Unë vajta, unë kam vajtur, i kam takuar. A i trajton të mirë Violeta fëmijet e saj? Violeta për fëmijet e saj, edhe mua që jem e motra, kur i thosha bërtit ju, se unë edhe fëmijet e mi i kam bërtitur, është normale, jam prit, nuk do t'i lëtë gaboj. Më thosha e se janë fëmijim, thosh mua. Pa të rësie, si ju mbush mëndi e këture fëmive, të shkonin, denonconin nënën e tyre në polici? Vajzat ishin tepër të vogla, tepër të vogla, ku kuptojnë vajza? Vajza është 21 vjeqe, ishte atëre 16 vjeqe. Si ti thoi, vlaj do bënte, apo jo? E si që kanë mësuar gjyshat që kur ju ka vdekur i jati, edhe halat. Pse këta fëmi kaluan që nga këtu në shpitë fëmis, kaluan masa nejt e hala, përse? A për pikrisht atë që bënin për para, hala i mori. Pse këta fëmi nuk ndënjën të hala? Të rinin dhe në moshën malore të hala. Qa kishte këtu poshtë? Apo jo? Qfar dushon t'i vetë? Përfundua në një kish. Vali, qa dushon t'i vetë? Atër, ata i kanë deshur fëmit, jo se i kanë deshur me shpirt brënda. Por i kanë deshur t'i bëj keqë. Kësaj që ishte e zoja për vete. Pse? Se ka ndeshur kur? Kur? Ti e qmëndur? Pse i thua ti nusës i e qmëndur? Nusës i thua të qmëndur kur nuk është e zoja vetes? Apo jam gabim? Atere i thua ti e qmëndur?
Jo se të punoj, a jam vërtetuar ndonjëherë këto akuza? Kishat që të bëj shpinë. A jam vërtetuar ndonjëherë këto akuza? Të problemeve emocionale që mund të ketë pasur motra juaj, problemeve të shëndetit mendor, a janë të vërtetuara diku? Sepse motra juaj pati një problem shumë të madh me familjarët e burrit. Thash edhe një herë, po të googullosh dhe të hysh në shikon shumë edhe për grindjen që ajo ka pasur me kunatën edhe me vjerrën. I ka rrahur shprehen mediat e asaj kohe dhe ndërkohë ka kryer edhe 6 muaj e qeliri. Shpirti është shpirt. Kur të më akuzosh ti mua që nuk je nën, se po të kishe qenë nën ti, nuk do t'i kishin fëmijët nga shtëpia, shpirti është shpirt apo jo? Sa ajo po vuante. Ajo një muhabet tjetër motra ime nuk kishte, vetëm fëmijët. Janë edhe mesazhet ku i thot birit, puthe nënën, ktheuni te nëna, se po më plas shpirti. Unë në fakt e kam këtë mesazh. Po më plasin atë motër që e mbulova më bëhe. Vali, unë e kam këtë mesazh, ta japim për gjithë ata që po na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë. Ajo doli si çmendur. Gjatë kohës së burgut, ajo ka bërë një letër. Dhe unë do doja që ta shfaqnim në këto momente letrën e burgut dhe të shikonim se çfarë fliste pikërisht në kushtet e izolimit e ndjera e cila u ekzekutua një vit më parë. E ndjekim. Unë quajtura Violeta Gurra jam liruar nga burgu në datë 18/11/2014. Kam ardhur te shtëpia ime dhe kam gjetur banesën e thyer. Kam njoftuar policinë që të vinë dhe të shikojnë rrëmujën që më është bërë. Më janë thyer dyert. Por kjo ka pak rëndësi se sa jeta e fëmijëve të mi, të cilët nuk i kam gjetur në shtëpi. Kam telefonuar te familja ime dhe nuk më kanë lidhur me fëmijët, por më kanë thënë se janë te halla jote. Vale. Është shkrimi i motrës tënde në momentin që kryen të dënimin. Tash, jeta vetë e Violetës është dramatike ashtu si edhe fundi i saj. Nuk dim për çfarë të flasim më parë. Ndoshta na duhen emisione të tëra dhe ne kemi mirëkuptimin tuaj sepse kemi një vit që e presim bashkëpunimin për të qenë prezant në këtë studio. Gjithmonë na ke thënë të të mirë kuptonim, por dhe ti sot do të na mirë kuptosh. Do flasim për jetën e një gruaje në Shqipëri, për jetën e motrës tënde për para se ajo të ekzekutohej. Pse sot jemi ende një vit më pas pa autor të asaj çfarë ka ndodhur, apo jo? Pas një të gjë. Ti shkoje, vizitoje motrën, kishe kontakte me motrën tënde? Unë vetëm për 2 vite kam vajtur ardhur 18 herë nga Italia për atë motrën. 18 herë për 2 vite rresht. Sa herë që ajo ndonte që e shikoj, që e merrte me mali, unë i pja tragedit e mia. Unë 3 javë përpara se të ma vrisin isha në Shqipëri. I mbuluam shtëpinë me djalin e xhaxhait. Po më rrjedhui shtëpia, ta bajtë me djalin e xhaxhait, unë ja mbuluam shtëpinë. Ajo kish programe, kish bërë nga gjitha që të bënte një, si them, nuk e di si thonë shumë, për hardi, për kivi, për gjitha, do i bëj, thosh. Do vinte ulluqet e shtëpisë që pra ishte përfshirë në programet e agroturizmit. Kishte mbjell, kishte punuar që ajo si fermere të punonte dhe të sillte të ardhura, siguronte të ardhura për veten e saj. Më dëshirë kishte ajo të jetonte se mua, që jam një nënë e lumtur me 5 fëmijë. Se thosh një ditë do më kthehen fëmijët. Edhe akuza që ju bë atëherë dhe u dënua me 6 muaj heqje lirie, ju thoni ka qenë pa drejtë. Ka qenë pa. Ka ndodhur një sherr. Ka ndodhur një sherr, nuk e mohoj kurrë, sepse nuk të dënon njëri pa drejtësisht. Jo, jo, e vërtet, e vërtet. Por ajo ka ndodhur sherri se mua kur të më vrasë shpirtërisht. Kan qenë një familje kundra një fëmre. Duke akuzuar çdo moment që e kanë takuar në rrugë. Duke i thënë e çmendur se i kishin lëku fëmijët. Pa shumëtuar ndonjëherë diagnoza e saj, sepse edhe djali ka guxuar ta shtrojë në spitalin psikiatrik, duke pretenduar se nëna e ka dhunuar. Të lutem, është vërtetuar ndonjëherë kjo diagnozë? Jo, edhe në qoftë se është vërtetuar kjo diagnozë, atëherë pse ndodhi dënimi me 6 muaj heqje lirie? Por edhe në qoftë se zonja ka vuajtur nga shëndeti mendor, mund të merrte shumë mirë medikamente, mund të kishte terapi dhe ajo të bënte një jetë më se normale. Atëherë punë
të marrit Violetës për quanë në motërës time, t'i them, por nga që është jemi në studio, është i biri, si kur kjo ishte pa drita, pa ujë, se kjo është Shqipëria, nuk ndihmon njëri, nuk ndihmon një fëmër në këtë gjendje. Edhe ai e ka trokitur derës atë natë, në ora 11 pa i qerek, ai ka ngrën bukë në një vend që unë e di, se ku a ngrën bukë, po nuk e nxjerr dot emrin atij personi që më ka thënë, se nuk jam ashtu se këtu vriten motër për një parazgjë, bra, fëmra brenda pa hak, pa hile, e jo të nxjerrish muhabete tjera. 11 pa i qerek, ai ka ngrën bukë. Ka përcyer murin e avullin e shtëpis, ka vajtur të dere tjëmës, i ka rënë derës tjëmës me aq fort sa kjo ka bërtitur. Unë do vija kokën, se edhe unë që bretë, si jam i njëri që shetisti, Itali, Shqipëri, nga të gjithë anët, nuk do kisha frikun, pa drita, pas njëri brëndat, në trëkiste njëri, mua mas derës, erdi ambulanca, edhe policia, pse? Përse e rafe? Nënën përse e rafe, zoti da ta gjykoj atë djalë, deri në minutin e fundit, edhe zoti e gjykoft, ja thot, ja the mund si teze, se më plasi jetën mua, edhe fëmijëve mi me mua, nga që ja plasi dhe tjumës. Po e akuzon në mënyrë të drejt për drejt djalë? Unë po e akuzon në mënyrë drejt, për qa ka bërë, në base aji nuk e ka vrarë, po ma vrarë për të gjadi. Me gjithë që mi bërë i motës. Si ishte kërë raport ka që vështiri këture të dyve? Sepse ti me mbesat ke një raport ende dhe sot. Dhe dyshimet e tua që thua në këtë studio ja ke shfaqur edhe motrave të ti. Por, me nipin, ti nuk e asë një loj mardënje si që ka pasur edhe nëna e ti. Se kjo mardënje ka që vështirë e djalit me nënën? E djalit me nënën? Pse në një pjesë kohë, a i kërkoj, si kur i kini dhe ju mesajet, a i kërkoj tokën. O, më nep tokën, e pjesën që më takon, ose do kesh pasojat, kjo që do thoj? Qëfar do thoj? Mesazhi që ne i lexuam edhe pak më parë. Qëfar do thoj? Pra, këto mesazhe që ju i shfaqni për herë të parë sot, për para ekzekutimit të motrës tënde, të çojnë të dyshosh, pikërisht që ekzekutori mund të jetë i biri. Është normale. Por mund të arrinë djalë të vrasin nënën për motive pronësie, apo ka motive të tjera pas? Jo, jo, motive pronësie. Se vrasja nuk justifikohet në asnjë lloj rrethane, dhe aq më tepër kur është pronësie. Edhe aty në atë shtëpi është hyrë me çelca, se nuk kishte derë të prishur. Asnjë na derë nuk ishte prishur, si kur e konfirmojnë edhe këta të shkod të krimeve. Po. Aty është hyrë me çelca. Ajo s'kish besim të njeri, kish besim të mua, që isha motra, kish besim të i biri, të njerëzit më tafër, të daja, po daja me zi me jetë. Po ju thoni që kishte disa kohë që ata të dy nuk ishin një mardënje. Kur e nxorra unë nga spitali në Shkodër, e qoa motrën në shtëpi, a i filloi të vinte, edhe ju lutesh e tjumës, ik me tezën në Itali. Po? Ik me tezën ditë për ditë, ta bëjun pashaportën, se i kishtë skaduar pashaporta motrës. Pra ti thua që kote e fundit ato kishin filluar dhe kishin krijuar një mardhënje. Po, vetëm kur e nxorra nga spitali psikiatrik në Shkodër. Ne do flasim me detaje në fakt për ditën e ngjarjes, ka qënë data 7 shkurt e vitit 2021, një vit më parë, do të ndalojmë alibin e djalit, apo jo, se pse nuk është ai dyshuar për policinë, do t'japim disa detaje dhe si ka vijuar ky vit në kërkim të autorit të kësaj ngjarje shumë të rëndë. Ndjekim reklamat dhe rikthehemi më njëherë në studio. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare jemi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur dhe flasim me zonjën Valentina pikërisht për momentin se si ju keni mësuar lajmin e ekzekutimit të motrës. Se themi ekzekutimit sepse ende dhe sot për mënyrën se si është zhvilluar dinamika e ngjarjes, gjithmonë shkojmë drejt ekzekutimit vrasjes makabre që i është bërë se sa vetë vrasjes. Do ta themi dhe do ta shpjegojmë me detaje pse, do të flasin edhe të dy ekspertët. Ju nuk e keni një vërtetim mjekoligjor për mënyrën se kur, momenti, kur është kryer dhe si është kryer. Ndërko, thash, ju e akuzoni drejt për drejt, zgjaku juaj është kujtimi i motrës tënde djali, ju keni një raport shumë të mirë me dy mbesat, të cilat janë jashtë kufimeve të Shqipërisë. Por, unë duhet jemi transparente edhe me djalin, i cili e ka pas alibin e ti. Ai ka qenë i dënuar
pikërisht në Tiranë. Për një problem të ti që s'kemi pse i diskutojmë në studion e emisionit me zemër të hapur. Me datën 3 shkurt ai ka qenë në paraburgim. Me datën 4 shkurt, gjukata ka vendosur arrest shpije për nipin tënd. Me datën 5 ai është nisur nga Tirana drejt Shkodrës, ku ka qenë arrest shpije. Me datë 7 është zbuluar gjithçka, flasim për shkurtin e vitit kaluar. Sa ditë kishe ti që e telefonoje motrën, sepse ju e keni vënë lëvizje policinë? Po. Sa ditë kishe që e kishe vënë në? Unë kisha 2 ditë që telefonoja, nuk dija gjë, po thash hajde. 2 ditë? Je sigurt? Po. Kur ka qenë dita e fundit që ti ke folur dhe ajo ka qenë gjallë? Jo, unë 2 ditë kisha që kërkoja, se më treguan mi fjalë që nuk po u bën të gjallë. Unë ato ditë kisha sa problemet mia familjare. Okay. Sa ditë kishe pa folur? Një 3 ditë i kisha. 3 ditë kishe pa folur, po? Edhe një 2-3 ditë. E mban mend bisedën e fundit? E mban mend. Folë gjatë? Nuk kishte lidhje. Ajo fliste edhe nga një orë e gjysëm. Dua të fokusohem tek biseda e fundit. Pra, ti kishe 3 ditë pa folur me motrën tënde. Nëse trupi është gjetur me datë 7, ti ke folur i bie rreth datës 3-4. Jo, më përpara. Më përpara. Më përpara, po. Po? Çfarë folët në atë bisedë fundit? Vetëm gjë se ajo gjithmonë ka folur, se po të gjendë ai telefon, do i gjendë gjithë botë ato me ato. Nuk është gjetur ai telefon? Telefonatat e saj, jo. Ai gjithmonë ka folur për fëmijët. Gjithmonë për fëmijët. Edhe për këtë që ai me mesazhet e tia e ka kërcënuar, gjithmonë ajo, tonë të kush djalin, jo kur. Me gjithë se i venin me foto, për shumë nga messengeri, nga gjithë anët, tosh, jo kush djalin, si bëtë atë të punë. A që ajo do këtë... Fliste për dënimin e djalit, pra nuk pranon të dënimin e ti. Fliste ajo që nuk më kërcënon djalin mua dot. Po kur i thosht e jë matë birit, këtheu në shpi, të në najotës janë mesajet aty. E shfaqem edhe një tjetër mesazh audio që neve e kemi për transparencë, që djalit të na ndjeki, e kemi telefonuar, i kemi dërguar SMS, është momenti që ai të flasi për balltëje. Muaj gjithmonë më ka urryer nga i krah që unë kam mbrojtur motrën time. Unë jam e detyruar të mbroj motrën time, megjithëse isha më e vogël. Unë isha e detyruar, se unë vetëm atë motër kisha, unë sot për sot nuk kam motër tjetër. E ndjekim edhe këtë audio tjetër. Jo, jeta nuk ka kuptim, kthehu shpirti im. Edhe tër botën të ma falin për mua nuk ka kuptim pa ju. Më mungon një përqafimi jo, ti, jeta ime, unë jetoj për ju. Pali e mirë. Deri sa të rimën këmbët zonja e ftuar në këtë studio, e cila e mbar gjithmonë me vete kujtimin e motrës, unë e shikoj nga planet e regjis, vali ke një varse me motrën tënde apo jo? Të lidhemi me nipin, dua ta bëj live dhe të drejtë për drejtë jem transparent me të. Me motrën dhe me nënën. Me motrën dhe me nënën. Jeta juaj ka qenë shumë e vështirë në fakt, edhe përpara se ju të krijonit familje tuaja. Lidhemi me djalin në këto momente, i kemi dërguar një mesazh, është tezja e tij në studion e emisionit me zemër të hapur. Unë dua të jem transparente, ai është akuzuar për disa çështje që ne nuk mund t'i tregojmë dot në studion e emisionit me zemër të hapur, sepse ai tashmë është përballur me drejtësinë. Me datën 3 shkurt të vitit të kaluar ai ka qenë në paraburgim, me datën 4 shkurt gjykata ka vendosur masën e arrestit shtëpiak dhe me datën 5 ai ka udhëtuar nga Tirana drejt Shkodrës dhe me datë 7 nëna e tij është gjetur e ekzekutuar, edhe pse në momentet e para është dukur si vetvrasje, por do flasim se dyshimet janë shumë të forta që nuk na çojnë drejt vetvrasjes. Telefoni celular i së ndjerës mbyllet telefoni. Pra ai e di se kush po i telefonon, mesazhin e ka marrë. E di që po zhvillohet një emision i drejt për drejt, nuk kërkon të flasi, me gjitha të, unë jam e hapur të dëgjoj. Ai me mua nuk është përbaldur kur, nga që unë mbroja motrën time, është, kjo ishte jetë ime. Mua mu shkatrua jeta, me gjithë se kam 5 fëmijë, unë që ditën kur më kanë brarë këtë mua më shkatruar jeta. Me datë 7, kush të ka lajmruar që motra juaj nuk po bëhej gjallë? Një
Grua që punonte, motra ime aty. Punonte, prej ditësh? Po. Deri 2-3 ditë përpara ajo ka punuar. Deri 2-3 ditë përpara ajo ka punuar. 13 orë. Do thua shtin çfarë gjënie ishte kjo 12 orë, 13 orë në ditë punonte. Ndoshta nuk e lejoj dot njëri që mund të më thojë që kjo kishte probleme psikologjike, se ka letra të shkruajtur që i ka shkruar më mirë se unë nuk i shkruaj dot. Me pikë dhe me presje. Unë nuk i shkruaj dot se nuk i di ti shkruaj sikur i ka shkruar. Mirë, mos të bëjmë profesionist të fushës sepse problemet emocionale të një jete të vështirë që ke kaluar që në shtëpinë tënde, të origjinës, që në familjen tënde, tek familjarët e burrit dhe më pas në ekzekutimin e këtij të fundit në mënyrë aksidentale dhe shumë probleme të tjera, dënimi me të padrejtë, shtrimi në spitalin psiqiatrik, janë shumë për ta mbajtur motra juaj këtë peshë. Prandaj le mos të flasim a ka pasur shqetësime apo jo. Kjo nuk e justifikon në ekzekutimin. Pse themi ekzekutim? Do dalim pas pak. Nuk gjendet telefoni i saj celular. Dikush ka hyrë me çelës, që ka pasur besim. Ajo është gjetur si dhe ku? Mund të flasim pak për këtë moment? Ajo është gjetur në... Ajo kishte shpinë shumë të gjatë. Është gjetur një dhomë të fundit që ajo kishte një mobilje të vogël me gota, me filxhana, nga këtë gjitha gjë. Është gjetur me dorë këtu kështë. Përmbys. Përmbys. Në shumë që nga kam thënë një fjallë, përmbys është gjetur me dorë këtu. Është normale. Kur të pritesh në atë mbyllë, do vesh dorën këtu. Po. Ajo ka lënë një amanet, që e amanet mua po më fut në dhe për të si adhi. Ku e gjetët këta amanet ju? Dhe për qëfar amanet? Atë amanet i ka lënë te prifti, si ajo bente shumë, ishte shumë fetare, lexonte mi fjallë dhe shkonte të urfente. Pa jo nuk urfente se gjithë njerëzit me 10 minuta. Nuk e nxjerr dot të emër këtu për shembull, nuk dua. Po dëshiroja ima sa ne do e pyes dhe do ja kaloj emrin. Ajo ka lënë një amanet. Unë nuk dua njëri nga fisi i burrit kur të vdes unë, as nga krahu tjetër. Unë ju më kotë përmënda lëvizjet e njëpi. E disim fut mua dhe për së gjave që janë ditë, që e kam gjuar unë, kam gjuar një javë ma që më kam vdekur motra. Këto që vajta të priti që ti them, dua të them një mesh se ashtu e kemi një. Pra jo është rëfyër sa ko për para? Ajo është të rëfyre në përgjithsi, ajo ka vajtë shpesh. Pse të rëmbej ajo dhe pse duhet linte këtë loja manetin në rëfesa? Masë si parandjenjë, ma ka thënë prifti vetë, masë si parandjenjë kishtë ajo. Pse nuk gjënë dhe telefonit celular? Qëfar përgjigjet ka dhe në policia? A i telefon do zbuloj shumë gjëra? Gjitha do zbulonte. Nga kyrja vëndit të njarjes, është folur edhe në media flitet vazhdimisht për ekzekutim dhe jo për vetëvrasja. Me nduat ndo njerë që mund tjetë edhe vetëvrasja? Jo, kur. Pse? Po nuk ka si vetëvritet. Pse do bëj dorën nga mbra, pa e do i bëj vetës, kështu me thikë? Kur. Do printe damartë. Do printe një helmë. Do bënte një gjë tjetër. Po s'ka njeri në botë besoj që do presi fytin e vetë. Sa i dalohet komplet gabzeri nga vrasja. Po atyre, urrëtia do këtë qënë ka që madhe, përplasja do këtë qënë ka që madhe. Në maksimum. Urrëtia ka qënë e ndaj mejet, që unë i dilja për Zotë. Unë ja u kam silë me mesajë. Po kush mundë, sepse ti e ke një emër, e ke një alibi. Dhe ka që rëndë është situata dhe përshkrimi që ti i bënë mënyrës e si ajo është gjetur, por ti akuzonë në mënyrës të drejtë për drejtë njëpim. Unë kam një alibi, unë nuk mund them që a i ka qënë. Unë alibin e kam në bas të jetës së saj përpara, në bazë të mesazheve, në bazë të gjithë. Flet gjithmonë për mesazhet që më ndihmon regjia në këto momente, që ai kërkonte gjithmonë pronën e nënës së tij. Po. Unë besoj që motrës timi ka hëngër kokën prona. Edhe fisi i burrit bën pritjen ata për një vjetorin. Apo jo? Po. Pse bën pritjen ata? Se e deshën shumë. Sa e deshën ata që janë të gjithë emrat aty që e kanë denoncuar? Mua me kisha arë tërë. Shqecimin për qështjën e pronës, ta kështë shprehur motra që djali e kërkon të edhe me insistim? Po, moj. Po si jo. Më ka kërkuar tokën. Sa ishte vlera e tokës? Ato kërkonin të ashisnin? Ajo vlera e tokës, si kur ma tha, se unë djali e takova njerë, ma që me vdicë motra. Po. Jam falë, jam i thje ma... Po? Unë, e takova. Pikësunimi ti, unë tha... Do shes tokën, tha, se kam 10.000 euro borgë. Kam 10.000 euro borgë, tha, nga burgu. Violeta, ta kishe shprehur këtë shqetësim?
Të tokës. Po, që djali ja kërkonte me insistim. Të tokës po, më e ka shprehur ajo. Po unë nuk ja jap. Unë i thash, o motër, jepja, qa të duhet? Fëmit nuk janë. Shtë duhet toka ty? Unë nuk jam njëri, për shumë që mdhim se toka, bëgjë, asë fare. Jo, thosht, këthen fëmit në shpithat, tjetojnë me mua. Ajo ishte pikësunimi i Violetës. Okay. Personi i fundit që ka parë ka qenë një bashkëfshatare e saj, e cila ka punuar dhe ka qenë data 7 shkurt. 4 ditë përpara se është gjetë vdekur, ajo ka qenë në lagjen ku jemi lindur të që ka vdekur një grua. Po. Si themi ne, ka vajtur për ngushëllim, për ngushëllime, okay. Edhe masandej fare. Mbas asaj. Mbas 4 ditë para se të gjinte e vrarë. Okay. Megjithatë, është bërë ekspertizë mjeko-ligjore që ju nuk keni marrë një përgjigje. Jeni interesuar për këtë ekspertizë sepse ekspertiza nxjerr shumë mirë ditën, orën, e përcakton mënyrën, a ka qenë vetë vrasje, a ka qenë një vrasje pastër. Kaq, unë nuk bëj dot emrat. Njeriu nuk dua njerit të akuzoj nga kjo pjesë, por kur të mbyllet akti, kur të kemi përgjigje, sa vjet do presun? Ku ke shkuar dhe ke trokitur për herë të fundit në prokurori për këtë çështje? Dje. Çfarë thon? Kur të mbyllet akti? Kur të mbyllen hetimet, duhet të ketë thënë. Kur të mbyllet hetimet? Hetimet durojnë edhe 35 vjet, apo jo? Po. Okej. Unë i thash, pse 35 vjet do presun? Ti bëre kërkesë që të kuptoje nga ekspertiza mjeko-ligjore se çfarë ndodhte? Nuk ke nevojë. Ose çfarë ka ndodhur? Pse s'ke nevojë? Ti je afërmja. Po pra. Ti je marrë pyetje? E vetmja. Ti dyshon, do me thënë, dyshimet e tua që po i thua në këtë studio. Gjithë ke shkuar në prokurori, i ke dorëzuar të gjitha? Gjithë këto mesazhe kam dorëzuar. Ku janë? A është bërë gjetja e telefonit celular për të kuptuar? Atë unë, u futa unë. Se mua më intereson. U futa unë në shpinë e motrës time. A janë marrë shenjat e gishtave të personit që mund të ketë hyrë brenda? A ka pas shenja të identifikueshme brenda banesës? Shenja gishtash, adonoj gjaku? Ka. Ata thonë ka. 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 Por një vit nuk gjetë asgjë. Ka. Ka. Do me thonë, edhe ata janë të mendimit që kemi të bëjmë me vrasje. Po. Jo me vetë vrasje. Por ama nuk kemi një emër sot. Fare. Bas një viti. Fare. Ti dyshon që është nipi, ndërkohë që lëvizjet e nipit unë ti kam treguar. Nga këto mesazhet unë dyshoj nipin. Nga mesazhet dyshon nipi. Po. Unë nuk i them për shembull nipit sot ti ma ke vrarë motrën pikrisht, por i them ti nga mesazhet, nga tortura që mi ke bërë motrës për sëgjallje dhe nënës së tij, se nuk është vetëm motra ime, sado e ka trajtuar muzikafshën, nga rrafja që mi bëri e ma çoi në spital psikiatrik në Shkodër, unë aty i them sot drejt për drejt që unë dyshoj. Vali, të thash edhe një herë, kemi bërë gjithë përshkrimin se ku ka qenë nipi juaj përpara vrasjes. Po. Ë? Po. Vetë nipin e ke pyetur se ku dyshon ai vetë për vrasjen e nënës? Familjarët e bashortit? Jo. Nuk i ke pyetur. Do e kërkoj, më tha mua, kur e takova në Bajsa, do e kërkoj kur të iki nga Shqipëria, tha që të paguante lekët. Pra atë janë shumë dyshimet e mia. Kur të paguaj lekët, tha që kam borxh, që do të shiste tokën, paguante 10.000 eurëshin, dhe të zhdukeshe nga Shqipëria ai, masandej do e kërkoj, tha, këtu e kur të jem rehat, tha. Në çfarë moment duhet? Në qoftë se ti e akuzon drejt për drejt nipin, në çfarë momenti mund ta ketë kryer ai vrasjen? Sepse thash edhe një herë me 3 shkurt, 4 ditë përpara ka qenë paraburgim. Me 4 shkurt gjykata ka vendosur arrest shtëpie për nipin dhe me 5 ai ka udhëtuar drejt Shkodrës. Po, kur mund ta ketë kryer sipas teje? Doj. Se ka lëvizur shumë i lirë. Arrest shtëpie, ai djalë ka shëtitur i lirë. Arrest shtëpie ka shëtitur i lirë. Ai kur erdhi takoi mua. Po? Ishim në kafe. Ishim në kafe. Ishte arrest shtëpie ai. Do kërkon të letër ai me të shkruar që ti jepnin leje që të takon të mua, po jo. Që dilte nga shtëpia. Përse ai djalë ishte bredh i lirë? Bredh të i lirë, se tani nuk e di se si e ka punën e ti për shembull me ligjin, me atë problemin që kishte. Nuk më intereson fare. Ne flasim, ka mbaruar punë. Po, ne flasim gjithmonë për një marrëdhënie të ndërlikuar të motrës tuaj me nipin. Po, por marrëdhënia me vajzat si ishin? Motrës? Të motrës tuaj, po. Po, ishin se ato i larguan. Pastaj nuk folën më atë me nënën e ty. Po, kur mësuan lajmin e ekzekutimit të nënës, si u sollën ato? Që ditën që kanë marrë vesht lajmin e nënës, edhe e vogla, po është më e vogla, është më ndryshej, por e madhja nuk i pushojnë lotët.
nuk i pushojnë lotët. Si ndjen ato kur ti akuzon edhe sot në mënyrë publike, por edhe më parë vllain e tyre? Si reagojnë ato? Ato e din. Unë ju kam thënë vetëm kaq. Unë dua të vërtetën. Të jetë vllai juaj, të jetë xhaxhaj, të jetë gjyshja, të jetë çfarë do dhoi njeriu. Unë nuk dua në burg një njerëz që nuk ka faj. Unë dua në burg atë që ka bërë krimin. Ata që më vrau motrën, më vrau mua, me gjithë familje, me gjithë të thash kam 5 fëmijë, faleminderit Zotit. Okay. Vrau vajzat e motrës time, thash unë vajze male, i ka lotët, rke, sa flitet për nënën e saja. Ishim të vogla, më thot teze, ishim të vogla. Okej, okay, teze ishi të vogla, sot jeni rritur. Mirë. Sot që janë i nënën. Dua t'i kaloj pak fjallën në Eduard Tafës, psikologu ton, në lidhje me vrasje apo me vetë vrasje, është dhënë një lloj sjarimi të paktën ke familjarët e 47 vjeçares, se kemi të bëjmë me një vrasje dhe po hetohet edhe mbas një viti dhe ende nuk dim se kush mund të jetë autori dhe kush po hetohet. Nuk është gjetur telefoni celular i zonjës, po të gjendet motra, zonja Vali thotë që mund të zbuloheshin shumë detaje. Ne kemi mundur të shkëpusim dy audio dhe si rjedhoi edhe mendimet e së ndjerës në momentet edhe të izolimit, por edhe në momentet të tjera kur ajo ka pasur përplasje me fëmijët e saj, por sidomos me djalin, i cili në një moment edhe ka dhunuar, i ka kërkuar të shesi tokën dhe të lajë në një farë mënyrë parat, të cilat i kishe shpenzuar për dënimin e tij. Ka qenë me arrest shtëpie, thash, edhe gjithë dinamikën ku ka qenë dhe në çfarë momenti është ndodhur djali përpara se të vijë në alarm e gjithë policia e Shkodrës për të ndjerën 47 vjeçare e cila u gjetë masakruar, detaje, trondice, të cilat u mundova ti minimizojë, se nuk mund të japim dot edhe në këtë fash orari. Ti më njëherë ke deklaruar nga komunikimi gjatë që ke pasur me zonjën që nuk kemi të bëjmë me një vetvrasje përpara se ajo të zbulonte edhe për publikun. Pse mendove kështu, Eduard? Shiko, tani duhet jemi të qartë edhe që e gjithë pjesa e timit ka anën procedurale të mbledhur nga grupi hetimor dhe është grupi hetimor e cila e nxjerr saktësisht nëse është vetvrasje apo është vrasje. Ka që unë diskutova me zonën ishte sepse më bëri përshtypje një gjë, duke bazuar nga ana ime profesionale sepse një person që mbyllet për disa javë apo disa muaj në një spital psikiatrik duhet të ketë një diagnozë e cila justifikon pjesën e hospitalizimit. Dhe deri në momentin që individi shkon atje, pra ky individ që ka hospitalizim, pra nuk është një individ i cili shkon në urgjencë dhe ka një dëmtim fizik edhe nga urgjenca po e marrin direkt si rast për shtrim të detyruar. Por duhet kalojë nëpërmjet një grupi mjekësor, një grupi multidisiplinar, dhe ata bëjnë verifikimin nëse ka një diagnozë për ta çuar drejt një hospitalizimi për nga ana shëndetit mendor. Së dyti, duke mos patur një diagnozë e cila është nga spitali psikiatrik atje, atëherë ne do ngrem një alibi tjetër që nëse ne marrim të mirëqen edhe gjendjet emocionale të zonjës, e cila ka patur një jetë dramatike, pra ka patur humbje pas humbje, dhe për fatin e keq do thotë sot është edhe vetë ndjerë, do thotë një individ i cili ka humbur një antar të familjes, sidomos kur lidhja ka qenë jashtëzakonisht shumë e fortë, siç është në raportin 9B, normalisht më pas vuan një gjendje psikoemocionale dhe psikofizike. Dhe në rastin që individi thon direkt i vjen një etiketim, kur nuk ka një diagnozë, gjithë flasim bazën e një etiketimi. Diagnozë vetëm vetëm profesionisti, i cili mund vi nga burime private ose burime institucionale. Dhe ky lloj depresioni nuk është depresion çrregullimit klinik, është një depresion reagues që normalisht çdo individ, jo vetëm kur humbet një familjar që dhimbja shumë e fortë, por edhe kur humbet një punë dhe kur humbet diçka për cilën është shumë e shtret. Morë, ka raste, neve puna na ka bërë njohim edhe raste kur lidhja shumë e fortë midis edhe një individi dhe një kafshë shtëpiake, e cila vuan një gjendje shumë fort emocionale. Pra, ky individ ka një depresion reagues që nuk përfshihet domosdoshmërisht këto rregullimet klinike për një diagnozë depresioni. Por pas disa javësh, zakonisht me njerëzit anëtarët e familjes që i japin mbështetje, i japin suport emocional, i japin ngrohtësi, i japin qoftë edhe përkthelje edhe letërtime, do thotë kjo kohë kalon. Pra jo domosdoshmërisht ne kemi të bëjmë direkt me depresionin. Vim ke pjesa pak më poshtë. Midis një mashkulli dhe një femre, kur arrin të bëjë një vetvrasje që është shkalla më rënd e veprimtarisë që bëndaj vetvetes, pra bën ekzekutimin e vetvetes, ne kemi edhe një ndarje në mënyra që përdorin për shkuar deri aty. Zakonisht femrat përdorin metodat më të leta,
të cilët janë ekzekutuese, por janë shumë të leda, në krahasim me ato të burrave të cilët kanë një metodë shumë të dhunshme ndaj vetvetes tyre, sepse meshkujt përdorin gjithmonë armë shumë objektive, siç janë armët e zjarrit, hedhjet nga lartësia, normalisht e përdorin dhe femrat ose mjetet e forta për dëmtuar vetveten, qoftë edhe vetdjegja. Kurse femrat kanë mënyra pak më të leda, por fundi është i njëjtë. Pra mund të përdorin ilaçe, mund të përdorin solucione të caktuara për të arritur deri në fund. Tani, për sa i përket mënyrës që na është paraqitur sot, nëse është vrasje apo vetvrasje, prapë mendoj që është grupi hedhimor që duhet ta zbardhë, sepse do të shihet mënyra si është goditur, mënyra se si ka qenë, mënyra se si është vendosur, pra janë shumë elemente të cilët duhet na çojnë deri këtu. Nga jo që ne marrim si referencë nga zonja, pra flasim për një person i cili, prandaj thashë që nuk duhet të bëjmë etiketime pa patur të mirë fillë një pikrizë të shëndetit mendor të zonjës, sepse ke zonja kemi patur gjithmonë shpresën të instaluar, kemi patur gjithmonë motivimin për jetën dhe ka qenë një person i motivuar që punonte me orë, ndoshta dhe me orë zgjatura dhe kjo bënte që ndoshta për disa të ardhurat më tepërta, për siguruar qoftë edhe nevojat vetjake por dhe familjare. Por kemi patur dhe qëllime dhe siç na tha zonja që ka personi i ndjerë ka patur disa qëllime jetësore dhe çdo ditë ka punuar për arritjen e këtyre qëllimeve dhe pikësynimeve. Gjë që neve na çojnë që po nëse ne duhet bëjmë një krahasim, një analogji midis një personi me depresion, janë krejtësisht gjëra të cilat janë në kundërvajtje me një simptomatologji të diagnozës depresionit. Dhe që një person të arrijë në depresion do thotë nuk ka të bëjë vetëm me një apo dy të dhëna që ne na japin familjarë. Bëhet fjalë për një paketë të plotë simptomash që duhet të përmbushë disa kritere që shkojnë deri aty. Por derisa ne nuk kemi asnjë dhënë dhe nuk kemi asnjë letër, asnjë dokumentacion, asnjëherë nuk duhet të abuzojmë, sepse njerëzit me shëndet mendor janë njerëz shumë të mirë, janë njerëz, janë familjarë të ndershëm, janë familjarë me ndërgjegje, janë familjarë që duhet i duam akoma më shumë, sa ta kanë nevojë thjesht për një suport. Janë njerëz të gjithë si ne. Janë njerëz që çdo njëri nga ne në një moment saktuar jetësor në bazë të rrethanave apo mjedisit që ndodhemi, kalojmë nëpërmjet një gjendje të tillë. Prandaj ka nevojë për më tepër kujdes dhe jo për t'i shtyrë drejt reagimeve të tilla apo veprimtarive të tilla. Të falenderoj Eduard që nga pikpamja jote klinike fole pikërisht qartë për ato çfarë ka treguar zonja në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Do shikojmë edhe pas pak aspektin ligjor me gjithë dokumentacionin që ka avokati Gylcen Zhllima këto dhe shumë detaje të tjera të kësaj ngjarje më njëherë pas pak mbas hapësirës së dytë publicitare. Mbas hapësirës së dytë publicitare, fjala kalon më njëherë edhe tek avokati Gylcen Zhllima, tek problemet që zonja Vali tregon në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Jo më larg se sa dita e dieshme ka shkuar katrokitur në prokurori, por përgjigjet e prokurorisë në lidhje me mbylljen e këtyre hetimeve, por sidomos edhe me raportin mjeko-ligjor, nuk është jo vetëm etike, jo vetëm profesionale, por edhe aspak humane ndaj një personi i cili ka humbur motrën në një tragjedi të tillë. Atëherë, rekomandim tuaja si avokat dhe drejt çfarë pikpamjesh tua ligjore je në lidhje me këtë ngjarje? Me çfarë kemi të bëjmë? Unë duhet referuar gjithmonë dokumentave. Këtu kemi të bëjmë një konflikt të 2014-s midis viktimës aktualisht dhe personave që ishin pretendent si viktimë të dhunës në familje. Kemi një vendim të 2014-s, se duhet të flasim me vendime që flet për urdhën mbrojtje. Gjykata e refuzoi. Kemi një vendim të 2016-s, po gjykata e pranoi kësaj here. Po. Kemi një vendim tjetër të gjykatës që thot për zgjatjen e urdhit të mbrojtjes. Për sa i përket padicës që ka kërkuar që të mbrohet. Po mi pra, nga viktima. Ngylcen, ti numëron vazhdimisht, se më duket sikur ngjarjet përsëriten njëra pas tjetrës, ëh? Jo, këtu ke vazhdimisht japim lajme të ekzekutimeve të grave dhe vajzave po, nga dora o e fëmijëve, o e bashkëshortëve, personave dhunues ndaj tyre. Të lutem, për çfarë kanë shërbyer këto vendime gjykate? Asgjë. Këto janë karamele që jep gjykata e Shqipërisë. Pra ligji nuk të mbroka në Shqipëri. Dhe këto karamele si po, kjo nuk të mbron. Ky vendim gjyqësor nuk të mbron, parandalon. Po pra, tani, duhet ishte parandaluar këtë ngjarje. Rasti konkret. Për çdo ngjarje ne themi duhet ishte parandaluar. Unë këtu nga ana profesionale, si nga indicia ime, them që edhe këtu brenda mund të fshihet në një autor. Se s'bën. Këtu, të këto karamele të gjykatave. Se s'bën. Këto fshihet në një autor. Fshihet autori. Jo vetëm një. E sigur. Jo vetëm një. Jo.
Ka disa. Ka disa, edhe ti ja, në shkoj me Valentinën? Jo, unë nuk shkoj me asnjëri, unë shkoj me faktët. Na ndriçoni pak dhe ne të kuptojmë. Jo, atëre, se tu është përmendur në mënyrë të drejtë për drejt vetëm djali. Dhe unë nuk e kuptoj se si mundet janë... që një fëmijë të ekzekutojë nënën për mënyrën se si është gjetur ekzekutuar 47 vjeçari me familja. Me faktin si është ekzekutuar. Ku ishin fëmijët? Aty janë denoncimet e familjes. Unë do merr me faktin si janë ekzekutuar. Unë do merr me faktet. Këtu janë faktet. Këtu fillon prokuroria dhe eton. I pyet të gjithë, kush janë të përfshirë këtu? Se këtu ka kriz. Mirë, nuk është se nuk ka si gjë tjetër, ka kriz këtu të brendshëm këtu. Është e sigurt kjo. Tani, si ka mundësi tani që mos fillim procedimi penal, kallëzim penal që ka bërë vetë viktima në 2015-ën, prokurori që ka zonjën këtu e ka refuzuar, pra ka bërë mos fillim procedimi penal ndaj kundër disa njerëzve atje. Në 2015-ën. Në 2016-ën po në të njëjtën mënyrë, po të njëjti prokuror, po për të njëjtës prokurori, përsëri ka kërkuar pushimin e hetimeve. Po të njëjtë pa në 2014-ën, po njësoj prokuror mos fillim e hetimeve. Po si ka mundësi më? Edhe ke viktimën që ka dalë viktima aty. Po këta janë Shqipëria. Ke kërkuar mos fillim, mos procedim, gjitha këto me radhë. Po si ka mundësi? Atyre si ka mundësi au viktime që është sot, edhe gjithë këta që kanë viktima të tjerë nga ana ligjore, këta që kanë të gjithë viktima, dhe viktima reale është në vend tjetër, është në, botë tjetër. Viktima reale është në dhe. Dhe këta viktima të tjerë që janë mbrojtë me ligjë, janë gjallë. Janë gjallë. Çudi. Është shumë çudi e madhe. Pse këta viktimat që janë gjallë nuk më shikojnë dot në sy? Po Lea, ti nuk merr me ato. Unë them me faktet. Nuk më intereson kush të shikon sy apo jo ty. Mua më intereson kjo. Këtu i ke autorët. Urdhro. Prokuroria e Shkodrës që flet gjumë nga mes deri në darkë. Merruni. Këtu i keni. Gjëja që ju është dhënë valit në lidhje me ekspertizën. Këtu keni edhe një ndër, mfal. Këtu ke edhe një ndër personave. Po. Që zonja tha diçka, mund të lexoj edhe një kallëzim që ka bërë edhe vet ai për nënën e vet. Këtu i ka. Këtu i ka prokuroria e Shkodrës që mbyll shumë shpejt gjëra, edhe dënon një zonjë. Pra, një prokuror, nëse është prokuror, nëse do të bëjë hetim, i lexon të gjitha këto. Edhe nuk vendos mos fillimin e një procedimi apo pushimin e një çështjes. Çiko, unë nuk e di, domethënë se ti ke ato vendime në gjykata dhe i quajtë karamele dhe i quajtë po, karamele. Një paralajmërim dhe një parandalim të kësaj ngjarje makabre, ëh, për mënyrën se si është ekzekutuar 47 vjeçaria. Ndalojmë në një tjetër moment. Gjykata flet me prova dhe me fakte, jo me fjalë Gylsen. Jo me mendime, jo me ide. Jo me mendime dhe jo me ide. Atëherë, unë dua të ndaloj ke inspektori zonës. Po, ata çfarë bën gjithë ditën? Ata janë të vdekur. Si janë të vdekur? Si inspektor, vetëm thënë, për shumë, inspektor, po të kapi inspektori, terreni, zona shnetimi në Shqipëri, realitetin në Shqipëri, të cilat paguen me taksat, po të kapi duke ndërtu, asaj viktimës me taksat e tu avokat, po, mijat, po të kapi inspektorin me ndërtu mi tull, një, jo më shumë, jo tre, një direkt që në burg. E di qëfar informacion është të arta për prokurin dhe për policin kanë inspektorët e zonave? Për mënyrën se çfarë shikojnë në terren, a shkojnë ndonjëherë në terren, bie fjala këta inspektorët e zonave, shkojnë. A mësojnë ata ndonjëherë se çfarë ndodh në zonën që ata mbulojnë? E di kush është më e tmerrshme në vendin ton? Edhe kam pat disa herë në praktikë kështu hetimi. Nuk shkon në terren prokurori. Shkon OPG-ja. E keni parë këtë? Shkon OPG-ja, shkon policia, nuk shkon prokurori. Prokurori rrinë në prokurori dhe nuk shkon në vendin e krimit. Se te zonja duhet shkon të prokurori atje. Ti ishte prokurori aty. Se kur është prokurori, tregot seriozitet e timit. Kur mungon prokurori, s'ka e tim. Ti është procedur, hajde mbulot disa A4 edhe shtoj. Më falë, prokurori që ishte u hoqë nga puna, apo jo, i zonës Shkodrës? Po nuk më intereso mua kë kanë ishë nga puna. Mua unë po them, këtu faktet flasin vetë. Këtu i ke brënda këta. Këta janë të dyshuar, të bazuar në prova momentale. Që te dëgjoj dyshim të ashtu, po këtu i ke. Në qoftë se ti nuk e hetuar, atëherë nuk do të gjesh asnjëherë autorin, do ta kesh regjistruar në proces verbalin atë të prokurorisë, edhe po kërkojmë autorin. Autorin këtu brenda e ke.
si në mënyrë direkte, ashtu edhe indirekte. Po mirë, përgjigja që i është dhënë kësaj zonje se duhet të lidhem në këto momente po, dhe nuk zonja, kam asnjë senat. Zonja për sa i përket, regjia jo vetëm zonja. Me vajzën e Sëndirës po, e cila është jashtëkufimeve të Shqipërisë. Jo vetëm zonja, po, po të gjithë njerëzit që kanë probleme, edhe kush okay. kanë prokurori, duhet të kenë ndihmë ligjore, pra duhet ta drejtojnë një avokati dhe të marrin të drejtat e tyre sipas nenit 58 të Kodit të Procedurës Penale. Nuk shkojmë se jam motra shkova. Për çfarë? Jo, jo, përgjigja e prokurorit ka qenë. Për çfarë? Nuk merr atë. Nuk merr atë. Prokurori do ta japi. Prokurori do ta japi se kanë kaluar mbi një vit. Do prokurori do ta japi atë kopjen e aktave të personave që legjitimohen si pal në procesin penal kur do të vazhdoj. Tani prokurori do ta bëj detyrën e tij. Unë nuk merr me fjalë çfarë ka thënë prokurori këtë gjë se s'kam qenë prezant. Nuk mund të marr me këtë gjëra. Por ama zonja po ndoqi që hapën ligjore, prokurori do t'ia japi të gjitha provat. Do t'ia jap një kopje, po ato do jenë jo përfundimtare. Do jenë kopje të mesme, po jo përfundimtare, derisa të gjetë autori. Kur të gjetë autori veprës penale, atëre a duhet do marrë një vit mbas ngjarjes të kishim një autor? Urdhëro, tani këto hetime nuk mund të me aq se sa shkresa po, se për çfarë i citove vendimet e gjykatave, ti thua me sërrishtave, me këtyre vendimeve kemi jo një autor, po disa autor. Po. Emri është aty brenda. Atëherë çfarë ka bërë prokuroria gjatë këtij viti? Atë ta pyesim prokurorin publikisht, kemi këtë shans. Edhe të na japin përgjigje Këshilli i Lartë i Prokurorisë na jap përgjigje. Çfarë ndodh? Shikoj, duhet të ketë një lidhje midis disa institucioneve bashkë. Po. Pra sepse po gjithmonë diku hallka shkëputet. Po, tjetër, edhe unë jam dakord me ty. Kur mungon prokurori tek hetime të këtë lloj hetime, është problem. Më fal pak se ka telefonuar dhe kam telefonat urgjente nipin e zonjës Valentina, i cili është në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonja, si jeni? Faleminderit, ju kemi telefonuar përpara se të hynim në transmetim të drejtë për drejtë, ju kemi çuar një mesazh. Duam versionin tuaj në lidhje me ekzekutimin e mamas tënde. Po, shqipëm, në jam i tip që kam qirë që gjonat private të familjes të vjetën private, a kupton, por me sa parë nga ka foli të zelime e këndjeshat nevojshme se për me foli dhe shkan lidhe me këtë qeshtje, kupton, përse i kaloj ato limite duke më akuzur mua te pra, kupton. Ndëjmi në demë së mund të anin as kush në demër, o që se në vinë gjithë dhe emisionit as kush së mund të hiku ndëjmi në demë se i kam në demër. Po, mund të krejtë përgjigje. Kam qenë tre djalë i ri, ka një zgjonat shumë shtirë për mua shumë malore, që është 8 vjeqë më ka dhe papa. Ka dhe këtë të më vjeqë motra, më ka dhe 25 nana. Do së më ka dhe këtë i motër e i vla, ku kam ka një ri. Po. Kam kalua i mi zgjonat që ja, kuptën? Po. Por zgjonat më që ja më, si më ka ndohë ka kënë që mua më ka në akuzu për tekin e nëzë. Kur të tonë i dinë nga thonat, e dinë se ku kam qenë e kreta. Qo se unë do doja japin në gjasmi se justifikim për pronat. Qo se unë do doja diqka për pronat, do të kisha luftua shumë kohë më për para. Jo, për i lunës nëzë të eme, e modra dhe të mija, i kam marë modra të mija, i kam qurë një timorët edhe i kam luftu për këtë starin e ty në s'ma ka ma. Kam kënë 18 vjeqë atyre. Po. Shqipën, është nona jeme në fund-funit edhe askurë se ti gjona që unë kam kalu me ta. Është motra jeme, e di unë, se ti kam sjell me mesaje i to. Kur i kërkoshe nën stane ti token. Ta kam thonë edhe i kam lujt me kujdes, si te kisha ditë se motra më vritet, i kam bo skrishët edhe i kam lujt, i kam thonë djalit, mi hill në një kjavet, në një USB, ta përfundoj, po, ta përfundoj dhe nipi, okay. Po. Ma len ta përfundoj versionin të. Po. Që ose onë do të dosha prona, tokë, diçka tjetër, unë s'do iksha jashtë, s'do iksha për i shpisë të eme, por do t'i kërkuja në gjëkate gjithë punë, sepse asë kërës mundet ma më hua drejtë mua, se jam djali i malë për pronat e mija, pasën për pjesën të eme, a kupto. Ska okay. Atë të lejtë gjëkate të mbojtë, unë se kam bojë heqat pjesë. Ta është të regona realit, sepse ton njëzit në malësit mëllë, mbojt e derin rrëth shkodrës, e din ku shka pas mu me Violetën, e din se ka pas probleme me depresionin. Po? I pari e ti, që e mu në me ja ba problemet Violet? Probleme me depresionin e ti, edhe të tonja ka një lonë lirë për respektin, tem për respektin e familjes, tem për respektin... Asë dhe pak për respektin ta, se ti si ke dhe në respekt i pari?
Ti si ke dhën respekt i pari, ti isha ai që im the mua teze dhe kishe qutë ti në spital të marrëve për para mejet, se do të marrin pensionin për 3-4 muaj, apo jo? Përbalu ju me mua ti. Valit të lutëm të mbaroj djali, po. 2 orë si duke po shumë gjonë e pa vërteta, dhe nuk kam qefë mu të regu realit. Ok. Edhe shumë njerë si na njohen, ashtë njerë si më përme e folë edhe e di në bolë njerë se si është të vërteta. Po. Ju çfarë mendoni për ngjarjen e 7 shkurtit të vitit kaluar? Ti vetë çfarë mendon? Mua kam dal, kam marr me 6, me 5 ose me 6 në dorë vitit kaluar kam marr prej Tiranës. Po. Jam po me kërkesë. Po. Me kërkesë komisariatit të Aspirit. Po. Kam marr në Tiranë, më kanë shënuar, më kanë shënuar në shtëpi. Po. Unë ka thirrën, ka ardhë, e di në bëllë mirë dinamikën e ngjarjes, sepse mu ka ardhën, ka thirrë kojshia, Po. Ne, se të përshim e otë persona të ishte s'kan lidhe me qeshtin, nga thirë po ishtë jelë dhe nga thanë. Franc, nuk përgjigjet në kur shte shpia jo të Violeta, unë i kishtë të më drejtë e kisha shput mardhani. Sa ko para? Kam vujt, ta, shumë ko, këtë që të pak për një atë dhe mujnë, asë tre se nuk kliqen me ta. Po, arsujeja që nuk flisnit? Dikush mund të më gjykojnë për mirë, dikush mund të më gjykojnë për keqë. Po. E vërdeta është se unë kam mirë. Ata presojna, ata si askush do të dojnëte. Asë jam rritë si djallë të manë, asë dojë gjojë. Jam rritë me vështërsi, me vujtje, po të ashtë një nënës, po apapë, po asë dojë gjojë. Kja është e vërdeta. Si pas të e? Si pas të vërtetës, unë ledzova dy mesaje. Dashurie që të kishtë se njësur, po sa qërishë ty dhe jo motrave të tua. Janë letra dhe fakte dhe shkrimi në nësënde, edhe kur ka qënë e dënuar në Burgun 325 në Tiran, por edhe pak për para se të ndronë të jetë. Të ka dërguar disa mesaje. Ma beso se kam shumë shenja në trukin temë se i kam kujtim për i sojnë. Okej. Për këtë pjesë është e koma i pjesë, që se si sa do e keqët ka në kenë, sa do keqëm ka moha kenë nona jene. Ona si herë njëtën dëme, jënë bërë jemi 25 vjetë. Pra te ke rratë tjatë në që je keqën në spital të morë, pra, ti si djallë, po. 25 vjetë që jam bërë, asi herë, se kam prejkë me duar një dëme. A ti ke rratë atë në që je keqën në spital të morë, vësa jesë ka një gjumë e shku? Kam tonë mos tarë dita mu përbalu me mu se t'i qesë gjitha punë dike. Atër, letë ndalujem të këngjarje e fundit, të këvdekja e në nëstënde. Ju me ndoni se është vetë vrasje, apo është një vrasje? Gjepë, mua, si shë duke thamë ma përpohar, kërës me në preteze, mu nga në thirë në telefon kojshia, ka arë kojshia personalisht, nga në thonë jam policijet e shpia jote, edhe nuk përgjigjet në una jote. Sa kam shkua aty e kam shpërthy dhe nëse më kam pje policia aty. Sa kam shkua aty e kam shpërthy dhere edhe e kam gjithë trupin e sojra. Kam qenë i pari person që kohen i aty, masa njëna kohen kënë të policat, e asë aty kohen kënë edhe dëshmitar tjirë. Po. Dhe isë për du mja u përmenë në emna. Po. Ishtu vake. Unë e kam po trupin, e kam po i pari. Qëfar me ndonë, duke qënë se ke parë, se jam në fund të lutë, më mirë kupto. Jam në fund, të kam telefonuar që në momentin e pari dhe për para se tyja. Atërë, letë bëj një pyetje që ta përfundoj emisionin e sotëm dhe të japë ditë në dispozicion të jesh pjesë e këti emisioni. Më gjatë, se e meriton të jesh pjesë e këti emisioni. Atërë, më thuaj, nga pozicionin që ke parë, ti vetë qëfar dyshon? Duke njërë mirë në nëntënde dhe duke mosu gjetur dhe aparati i saj celular? Dhe në këto momenti që ne flasim. Shifa. Unë i kam po se ta është i pari, e kam po edhe nivellin e dekopëzimi që ka pasë në krupësajna. Edhe mund them po frikë si pakten ajo mund t'ket pasë një javë e dekon aty. Edhe e dyta, nuk ka ken vetë vrasje. Nuk ka qen vetë vrasje, e kuptova. E qarëm fytin e saj ishte shumë e thellë, dhe shumë e shqirë për mua. Të kuptova. Por, ke dyshimet e tua, mos të flasim e emra, po ti vetë si djali saj, ke dyshimet e tua, kush e kërkon të ekzekutimin, ose këta hakmarje ndaj në nëstënde? Nuk e di. Lethemi të drejten, unë e kam pas në onë, asë kush ma shtirë se sa vjetë e ka me forë për këtë pjesë. Ka të regu si edhja jote për para se të gjinte e vdekur. Ka pas pra... Tregoj si edhja jote, ka thonë tezja, mos tarë dita mu përbal me mua, se për motër vetëm fëmijëve me motërën. Ka pas problemet e veta, E rëndësishme është që... Me shumë njerës. Ka punu tezja, dhe njëtë ndia në një linjë. Djali thotë, nga mënyra se si e kam paru në nëntime dhe e kam gjetur,
në nëntime dhe kam qenë dëshmitari i parë, unë them thot që kishte ditë që ishte ekzekutuar, për mua nuk është vetvrasje. Se është psiko, është... Nuk është vetvrasje, është një vrasje. Ja, vetvrasje nuk është. Po ku din ti për shembull? Po sepse ka parë, sa ditë përpara. Po sepse duke nga s'ka rëndsi ajo. Prandaj nuk ka parë. Ose ndoshta edhe ka pyetur në prokurori, të lutem. Ka shkuar, ka pyetur prokurorin, ka marrë informacion. Jam në fund të dhe kam kaluar minutazhin. Atëherë, më duhet që me djalin të kemë edhe një tjetër emision, ne nuk mbarojmë dot këtu sot. Atëherë, pyet avokati i çështjes. Ke shkuar, ke marrë një version nga prokuroria ti si djali i viktimës? Që dhe mua si më fillim po ndamon gjithë për dyshuar. Edhe shumë gazetë parën versionin të mëgjarë, më ndamon për dyshuar, më ndamon dhe gjithë familjarët e mi, të unë kena unë. Okay. Prokuroria shkullet shumë bëgë, do t'i marrën të gjithë. Asi version të sa, ta kuptal? Po ekspertizën mi e këllë gjore, keni? Kam dërzua për qeshtjen të emë, si kam po, ose kam dërzua avokatit të emë. Epikrist e spital. Okej, edhe një herë, Eduardi, psikologu po, se duhet të ambyllë, për të vijuar në ditët në vimë. Sepse vetëm me diagnozën nuk duhet të abuzëm që duhet i tërheqim, po spati një epikrist nga spitali, nuk mund të flasim për një depresion. Sepse ka po, raposht, edhe djali thot nga mënyra, nga ekspertiza mjeko-ligjore, kemi të bëjmë ekzekutim. Po kush e ka kërkuar një akmarrje kaq të fortë, nga mënyra se si është ekzekutuar, këtë nuk po arrim ta kuptojmë. Mirë, unë i falë ai djal nuk është nuk i thot nën mot nënës ti i thot Violeta i thot sot i thot nën duart të emision. Okej, por i thot Violeta. Mirë, si thot nënës Violeta? Të lutem, unë i them motër. Okej. E rëndësishme është që neve ditën e sot me Zonja Vali e bëm që në përmjet diskutimit ton në këtë studio ta bëjmë djalin të flasi dhe ai është në një linjë me ty. E rëndësishme është që nuk kemi të bëjmë një vetvrasje, po kush ka kërkuar me kaq ngulm dhe në mënyrë horrore të vrasi motrën tënde në atë mënyrë, këtu do ta vazhdojmë emisionin me diçka tjetër. Po, jo, nuk kam më kohë sen. Po, po, më thuaj. 2 minuta rreth fundit, shefem. Ajo përmendë shumë gjona, ndoshta nuk ka shumë çit, sepse përmendi shumë gjona, shumë njerëz. Edhe nuk e di qëllimin e saj, ndoshta është po. E vijojmë ditën e hënë këtë emision duke të pasur pikërisht edhe ty më gjatë në të gjithë të drejtën tënde për treguar jetën tënde të vështirë dhe të motrave tua, por edhe dyshimet e tua si djalë, kush sinqerisht do doja ta bëja publike për atë zon buot këtë gjallë. Ja, po po do dalim gjithçka publike. Do flasim me emra, do ta lëmë prokurorin te tua. Ne do flasim për jetën e vështirë të gjysha, me motrave të tua, por dhe kush mund të ketë dashur, pikërisht ekzekutimin e nënës tënde. Të falenderoj dhe të përshëndes drejt për drejt, falenderoj dhe të ftuarit private. Ju lutem, më duhet ta vijoj ditën e hënë këtë emision. Miqtë mi, ndajemi këtu në këtë transmetim të drejt për drejt, duke ju uruar një fundjavë sa më të këndshme pa stres dhe pa probleme.